ushtrimi 11. Pika P me koordinata 2,0 është mesi i segmentit me skaje M dhe N. Ku pika M ka koordinata 1,3 dhe pika N ka koordinata 3,y. Sa është vlera e y-nit? Është minus 3, është minus 2, është 2 apo 3. Për të gjetur vlerën e y-nit, ne arsyetojmë në lidhje me koordinatat e mesit të një segmenti. Meqense kemi segmentin MN dhe P është mesi i këtij segmenti, ne dimë që koordinatat e mesit të segmentit i jepen në anë të barazimeve. X i P-s i jepet X i M-s plus X i N-s përmbi 2, ndërsa Y i P-s i jepet Y i M-s plus Y i N-s përmbi 2. Në rastin ton, X-in e P-s, ne na duhet të arsyetojmë vetëm për ordinatën, sepse duam Y-nin. Kështu që tek barazimi i dytë, bëjmë zëvendësimet përkatëse. Y-nin e P-s e kemi 0, barës. Y-nin e M-s e kemi të barabart me 3, plus Y-nin e N-s e kemi shënuar Y, përmbi 2. Dhe shohim që në këtë barazim kemi të panjohur vetëm Y-nin. Kështu që çfarë bëjmë? Shumë zojmë të duja anët me 2, do kishim 2 her 0 bares me 3 plus y, pra 0 bares me 3 plus y, pri nga rjetë që y është i barabart me minus 3. Atëherë e sakt është alternativa e parë e ushtrimit.